Qo që ti mund kesh artefakte, po këto i ke kombinuar me punën që i ke bërë vetë, sepse për shembull kolonat me ftyrën e Poseidonit ose me personazhe tjera të antikitetit janë realizuar prej teje, ka përshtypjen me stilin antik. Pastaj ke dhe artefakte të cilat me siguri ti ke marë nga ekspeditat që ke bërë së bashku me arkeologët, sepse pasioni jo t'i vërtet. Jo, nuk i ka marë, zhgabim, nuk i ka marë nga ekspeditat nuk rrjedh as një copë tjegull, okay. Për këto jam mledhën nër vite, nga punojnë shatarët në përtoka, i gjej fëmijët, dhe kushim mledhë këto Adriatiku, dhe i sjellin dhurat, këto nuk ka rrjedhje materiales. Po i ke kataloguar të gjitha këto artefakte që të kanë dalë? Sigurisht janë të gjitha të regjistruar nga Instituti i Monumenteve dhe Arkeologjisë, dhe në një moment të caktuar, kur të gjenë ambientin e përshtatshëm, këto do kalojnë direkt në muze. E kuptoj. Tani një pyetje e dytë, për t'i dhënë idenë e antikitetit, lashtësisë, kjo është arsyeja që nuk i ke ndërtuar çatin? Arsyeja që unë nuk i kam ndërtuar çatin është sa ekonomike dhe ka të bëjë me kohën, sepse duhet gjej elementet e përshtatshëm që i përshtaten arkitekturës kësaj ndërtese. Domethënë, trarë të vjetër, tjegulla bizantine ose si i themin e tjegulla vendi, ka e, disa elemente që duhen gjetur. A, marrë vesh. Domthonë, pra fillimisht është ndërtim pa çati. Po. Domthonë, po diku do jetë inspiruar që e ka bërë këtë muze. Ndërtimi zakonisht fillon nga themelet, po unë nuk kam hetë dot çatim. Unë s'kam çati për vete. Ato që s'ke çati për vete nuk je i vetmi, sepse në studio besoj se shikon dy kandidatë shumë serioz. Po e dora që. Për çështje çatie, kolegu goxha më kejse unë. Çatim ndoshta jo, po solet kemi. Solet kemi. Kemi. Rëndësi ka që kemi themel të fort. Kalorësi. Kalorësi i bëmë. Si e gjetët, ku? Kur ishte ekspedita shqiptaro-gjermane, bashkëpunoja dhe unë me taj, si punëtori thjesht sigurisht, dhe pata shansin e madh që prekin e parë ta bëj unë të atikali. Pastaj kalojnë dorë specialisteve dhe presim tani të na kthehet nga Amerika për të ekspozuar. Po ku? Basi ka mbaruar restaurimin. Po pse ka ikur në Amerikë? Për të restauruar. A, për të restauruar. Është restauruar, është ekspozuar. Shkoj se mos u sjellë në një fotokopjore, ose në një 3D. Jo, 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 me jo. Jo, do jetë. Po vjen këtu nuk ka pik dyshimi, atë është dorë specialistëve, pa mëra kfar. Çfarë për masa shka kjo skulptur, kjo vepër? Është statuj bronzi apo jo? 25, diku me 25 me 30. 30 e gjerë, 25 e lartë. Dhe është prej bronzi? Është prej bronzi, është periudhës arkaike. Arkaike. Po, të viteve 500 te ky kali duat dalën pak. Ku u gjend? Vendi ku ai u gjet dyshohet se ku të përkiste. Po, brenda qytetit dhe besohet që aty ku është gjet kalorzi mund të jetë shtëpia ndonjë njeriu të rëndësishëm në qytet, sepse jo çdo kush mund të mande relike të tilla. Është po, këtu ka. Ne shpresojmë që në atë vend aty 500 viteve. Po, domthonë. Kur dro? Po, para shumë vjetë. Po, para shumë vjetë, pra, vjetë, personi... bëjfje, periuda bronzit, pra, dëmën, është, është gogja antike, dëmën. Periuda arkaike është shekullit 6-7 para Krishtit. Po, pra, është gogja... Pastaj vjen periuda klasike, helenistike, në ra. Mirë... është shumë e vjetë.